Gjykata e lartë për vendimin unifikues mori shkas nga një ankimim i prokurorisë ndaj një mase arresti të ndryshuar në apel. Apeli e kishte ndërruar arrestin me burg në arrest në shtëpi. Gjykata e lartë ka pasur me 10 raste kur mund të jepte vendim për të ndryshuar masën e arrestit me burg. Nuk e ka bërë asnjëherë. Ka lënë në fuqi arrestin me burg siç është kërkuar nga prokurorit. U investua kësaj radhe për një rast kur masa ishte ndryshuar nga apeli. Kryetari i gjykatësve të lartë nuk e ka shfrytzuar asnjëherë të drejtën për të thirrur kolegjet për unifikim të praktikës për ndonjë çështje tjetër, as penale, as administrative, i thot vetes profesori i administratives, dhe as civile. Megjithse sistemi i ri i jep detyrë parsorë gjykatës së lartë që të unifikojë sa më shumë praktikat gjyqësore, kryetar Sadushi nuk u ngrit dot asnjëherë në nivelin e kërkuar nga reforma që gatoi vet. Nuk e ka përdorur në asnjë rast tjetër të drejtën për të marrë nismën për unifikim të praktikës gjyqësore. U frymëzua vetëm në rastin kur vendimi i arrestit ishte ndryshuar në apel dhe mendoi të unifikojë sipas administrativllëkut të vet. Gjykata e lartë saktësoi me vendim se si duhet lexuar dhe zbatuar ligji, nuk shfuqizoi asnjë vendim. Thjesht shtoi 3 paragraf në një vendim ekzistues. E bukura është që vendimi ishte me unanimitet. Dhe me thënë, me këtë vendim kanë qenë dakord edhe pjesa e kolegjit penal të gjykatësve së lartë që kanë dhënë vendime të kundërta me vendimin unanim për rastin Bektashi. Po psa pas ka lindur nevoja e unifikimit kur Sadushit i erdhi në derë rasti Bektashi, aq më shumë kur Bektashit masa e arrestit i ishte ndryshuar nga apeli. Gjykata e lartë ka lënë masivisht në fuqi vendime për aburgimi. Është e vështirë të besohet që asnjë nga të ndaluarit që kanë ankimuar masën e arrestit me burg, përpara se apeli të ndryshonte masën për Bektashin, nuk pas kanë pasur argumente në favor të vetes. Por nëse është kështu, atëherë në ato raste kur gjykata e lartë nuk ka ndryshuar vendimet e arresteve, mund të themi që si gjykatat më të ulta, ashtu edhe prokuroria pas kanë vepruar korrekt. Si prokuroria, ashtu si gjykatat më të ulta pas kanë vendosur në përputhje me këtë unifikimin që Sadushi na shpalli dje. Sokol Sadushi nuk ka më kohë të përdorë të drejtën e vet si kryetar për të thirrur kolegjet për unifikim të praktikës për ndonjë çështje tjetër. Në historinë e vet si kryetari i gjykatës së lartë, do hyj si kryetari që thirri kolegjet për të zgjidhur një rast që ishte zgjidhur nga apeli. Do mbetet në histori edhe si kryetari që shiti si ulje stoku, thesin me stokun që ja ngjeshi gjykatave më të ulta, respektivisht edhe grua së vet në gjykatën administrative. Sepse kryetari i gjykatës së lartë mburret gjithashtu shumë se ka ulur stokun, por në fakt gjykata e lartë masivisht kthen çështjet për rishqyrtim në gjykatat më të ulta. Është sikur të thuash që burri në gjykatë të lartë e heq punën nga vetja dhe ja shton gruas në gjykatën e apelit administrativ. Për ironi, Sadushi vetë është administrativist. Ky është leksioni që profesori i administratives do ju shpjegoj studentëve, duke ju demonstruar konkretisht se si ulet stoku. Tani i duhet thjesht të gjej shumë budallënj që ta besojnë që e meriton të bëhet edhe president, që të zgjeroj vërën, kështu i thon vrimës nga anët e Sadushit, që bëri në gjykatën e lartë.